Pjesa e katërt. Peter Kitting u goksi u shqeu sy dhe lamenjan librin që kishte në dorë. Një vëllim i holl me mbulojës të zezë, ku spikaste titulli me shkronja të kuqe, Re dhe Qefin, shkruar nga Lois Cook. Nën titulli thoshte se bëi fjalë për një libër ultimesh rreth botës, por fjalët brenda tij se çsajonin disa bejte të pakuptueshme. Ndoshta është një shkrimtare nga ato që i quajnë futuriste, tha Peteri. Libri i pëlqente dhe tërhiqte pikërisht sepse nuk mund ta kuptonte. Një piksunim thoshte nuk është i lartë në qoftë se mund të mbrihet lehtësisht. Një gjë nuk është e madhe në qoftë se për të mund të bisedohet pa problem. Nuk është e thellë në qoftë se mund të shihet fundi. Kjo kishte qenë gjithnjë motoja e saj. Libri i kukut ia mbushte mendjen pikërisht përmbi atë zallahi fjalësh të pakuptueshme. Ishte e vështirë të mund të nisje një diskutim dhe mendoj se ishte në gjendje të përgjigjej abstraktes transcendentales. Tuhi për atë libër kishte thënë: "Është një formë e re arti. Tingulli si tingull, rreshtim fjalësh, asnjë lloj stili kundër stilit. Vetëm shpirtrat e epër mund ta rrokin këtë thellësi." Kur për shembull kuku thotë: "Furç dhëmbësh për dhëmb, dhëmb, dhëmb të mpret," nuk të duket se krijon një muzikë të re që tingëllon ëmbël? Dhe Peteri mendonte se do t'i thoshte shokëve të tij që e kishte lexuar atë libër dhe do t'i ftonte ta lexonin edhe ata, në qoftë se nuk do ta çmonin. Ai padyshim do të mund të mbahej se qëndronte më lart se ata. Nuk do të kishte nevojë ta shpjegonte atë epërsi, sepse ishte pikërisht ashtu, epërsi si epërsi, që u ishte mohuar logjikisht atyre që kërkonin shpjegime. Vuri re mbi tryezë gazeta të ndryshme të së dielës. Hapi rastësisht njërën prej tyre dhe pari prodhimin e një vizatimi që paraqiste shtëpin Enright të Howard Rorkut. Nuk pati nevojë të kërkonte në një cepat firmën karakteristike që e njihte mirë, e dinte se asnjë tjetër nuk do të mund të konceptonte atë lloj shtëpie dhe do të vizatonte me atë stil të qetë dhe të prerë në të njëjtën kohë. Vijat e bëra me laps mbi letër dukeshin tela tensioni të lartë, të këndshëm për t'u parë, por të rrezikshëm po t'i prekje. Ndërtimi paraqitej në një shesh të gjerë pranë East Riverit dhe ishte një ndërtesë veçanërisht harmonike, një shkrirje origjinale vijash të drejta dhe këndesh të ngushta. Peteri e shqyrtoi skicën. E dinte prej kohësh se për ndërtimin e shtëpisë së Enrightit ishte përzgjedhur Rorku. E kishte parë ndonjëherë emrin e tij nëpër gazeta, bashkë me ato pak fjalë që mund të përmblidheshin në shprehjet. Një arkitekt i ri i zgjedhur nga Zoti Enright, kush e di për çfarë arsye, ndoshta sepse është një premtim për të ardhmen. Shpjegimi në atë vizatim thoshte se ndërtimi do të fillonte më një herë, dhe i shtyr kush e di nga çlloj mendimesh, i tha vetes se Lois Kuku do ta mbronte kundër Howard Rorkut. "Çfarë ka piti?" e pyeti e ëma nga pas krave. I zgjati gazetën. Ajo i holli një sy të shpejt dhe e flaku mbi tryezë. "Varja," që komenti i saj. Zonja Kitting ishte bërë elegante dhe rafinuar. Kishte veshur një kostum kadifeje të zi dhe në gjoks kishte mbërthyrë një karfic të kahersh me diamantesh. Një jakës e vogël dantele shumë e bukur i ambyllte kostumin në gryk. Edhe apartamenti i ri, ku kishin filluar të banonin pa kohë përpara, ishte me të vërtet luksoz. Zbukurimi i mjedisit kishte qenë puna e parë jo profesionale, studiuar nga Peteri. Orendit ishin të stilit viktorian. Shumë nga porcelanet e çmuara të hajrit zbukuronin faqet e murit dhe vitrinat, portretet e të parve spikatnin përmbicohen prej satenit të tapicerive. Piti shpirt, filloi të fliste ama. "Është shumë e shëmtuar që guxojnë të të shqetësojnë pikërisht pas ditën e së dielës. Po, a nuk do të shkoje te Tuhi?" "Po, duhet të shkoj." "A do të ketë mysafir të rëndësishëm?" "Asnjë i famshëm, por do të jetë një njeri që ka rëndësi për mua." Katrina. Ai emër sikur nuk i bëri përshtypje zonjës Kitting. Kishte shumë kohë që nuk i bënte më përshtypje. "Është një gest shumë i bukur nga ana e Tuhit. Duhet jetë njëri shumë i zgjuar." "Po, mam." U ngrit me vrull dhe shkoi në dhomën e ti. Ishte vizita e parë që Peteri bënte në banesën elegante, ku Katrina dhe unë gjisaj ishin shpërngullur para pak kohë. Nuk vuri re shumë gjërat e apartamentit, pa vetëm se ishte i thjesht dhe elegant, që kishte një numër të madh librash dhe pak piktura, por që të gjitha autentike dhe me shumë vlerë. Tuhi kishte veshur një kostum gri dhe një pal pantofla lustrafine të zeza me vija të kuqe.
porinte ulur mbi një karrige të gjerë të ulët dhe fytyra e tij kishte një shprehje mirësjellje të përmbajtur, aq të përmbajtur sa Katrina dhe Peteri në disa çaste kishin përshtypjen se ishin pa pikë vlere përpara tij, si dy fluska sapuni. Peteri vuri re se Katrina mbante po atë fustan si para 3 vjetësh. Vajza ishte e zbet dhe syti mbante për dhe, gjithmonë mbi një pikë të tapetit. Peterin e shikonte rrallë, por nuk ja hidhte syt kur ungjit. Nuk tregonte asnjë shenjë të atij entuziazmi gazmor që kishte dyftyer gjithmonë kur fliste për ungjin, dhe që Peteri priste që ta provonte edhe në praninë e tij. Siç kishte diçka të trisht, të rënd dhe të pakuptueshme tek ajo. Shërbyesi solli çajin. A na shërben ti e dashur? Tuhi pyeti Katie me mbulsi. Nuk ka gjë më të mirë se një filxhan çaji pas diteve. Kur qoftë edhe pas 1000 shekujsh do të rrëzohet perandoria britanike, historianët kanë për të thënë se ajo i ka dhënë një kontribut me vlerë të pamatshme qytetërimit. Këtë rit të çajit dhe romanet policore, Katrin, pse ka pat dores sikur të ishte një spat? Po nuk prish punë. Është e hishme, është pikërisht ajo që Peteri dhe unë duam nga ty. Ne nuk do të donim po të ishe plot hire në azilije si një dukesh. Kush do të adon të një dukesh sot? Katrina shërbeu çajin dhe derdi ca mbi tryezën për i xhami, gjë që ajo nuk e kishte bërë më parë. Isha me të vërtet kur e shtartë ju shikoja një herë bashkë, ty dhe Peterin. Është budalalëk nga ana ime, por ndo një herë fort rall, edhe unë bëhem budala dhe sentimental. Ja pra, rasti të të uroj e dashur, Katrin. Më falë, po nuk isha menduar se ti nuk ishe një shije kaq të mirë. Ti dhe Peteri jeni një çifti mrekullueshëm. Do të ndimosh shumë. Ti do t'i gatuash, do t'i lash teshat, edhe do të mbartësh fëmijët e ti. Me gjithë se fëmijët do t'i zërë fruthi herët avon, gjë që është pak e bezdisur. Gjithsesi, ju e miratoni? Pyeti Peteri gjithë pa durim. Çfar të miratoj i dashur Peter? Martesën ton, ç'pyetje që bën. Patjetër, pastaj kur njeriu dëshiron të bëjë diçka, ç'e rëndsi ka nëse e miratojnë apo jo të tjerët? Katrina dhe unë jemi dëshuruar 7 vjet më parë, tha Peteri. Ka qenë një dëshuri me shikim të parë? Po. Peterit i dukej vetja qesharak. Duhet të ketë ndodhur në pranverë apo jo? Zakonisht është stina përshtatshme. Ka gjithmonë hën, lule jargavani, ka dy njerëz që ndihen të përhumbur në botën e pafund dhe prandaj kapen dorë për dore, edhe pse duart djersin pak apo jo. Por është bukur të dashurohesh, është historia më e vërtet dhe më e fort që mund të rrëfehet. Pse fërgëllon, Katrin? Nuk duhet humbur kur humori. Me qëra fjala, Peter, kur mendoni të martoheni? Si të them, nuk e kemi vendosur akoma, mund të them që nuk kemi pasur kohë. Me gjitha to që më ka ndodhur pastaj puna e Katrinës dhe, me qëra fjala, kur të martohemi, Katrina duhet të heqë dorë nga puna e saj, sepse nuk dua që të punoj. Pa tjetër, thatuhi me zëtë lartë, edhe mua nuk më pëlqen ajo puna si infermire në Clifford Settlement House. Ideja lindi kur unë mbajta një kurs ekonomie. Po ajo pun mua më pëlqen shumë, e ndërpreu Katrina me një gjallëri të papritur. Nuk kam qenë kur ka që knaqur në jetën time. Të ndimosh të sëmurët, fatkeqët, ata që vuajnë, shkova sot në mëngjes, edhe pse s'duhet të shkoja nga që ishte e diel, por nuk munda të rezistoja. Dhe mendo pak ungj Ellsworth, boglushit Billy Anset i dhem të gryka. Të kujtohet Billy? Infermirja nuk ishte, prandaj e ndimova unë t'i bëja gargaren. Zëri i shprehte gazmend. Po shikonte ungjin dhe për herë të parë Peteri pa në sytë e tij një shprehje dëmshurie. Ajo vazhdoi të fliste për punën e saj, për fëmijët që i qenë besuar për të përkujdesur. Tuhi dëgjonte hirënd, nuk tha gjë, por kur vuri re se pjata e saj ishte bosh, i zgjati tabakan me pasta me një gest të thjesht, por plot kujdesje dhe respekt. Peteri kishte pritur me shumë durim, por me të pushuar paksa ajo, ndërhyri për të ndryshuar argument. Holli sytë rreth rrotull dhe kur pa mbi një tryezë gazetat e së dielës, ishte një pyetje që kishte dashur ta bënte prej shumë kohe, pyeti me kujdes. Ellsworth, ç'mendim keni për Howard Rorkun? Rork, pyeti Tuhi. Kush është Rorku? Pyetja u bë me një ton aq të pafajshëm, saqë habia u duk krejtë e sinqert.
Piteri e kuptoi që Tuhi e njihte për bukuri emrin e shokut të tij të vjetër. Tha me zë të fortë: "E kam fjalën për Howard Rorkun, arkitektin që po ndërton shtëpinë për Roger and Wrightin. Pa shiko, më në fund dikush po e ndërtua ka atë shtëpi? Dhe na qen ka pikërisht ky Rorku? Rorku është ai që është ngarkuar për të bërë punimet?" "Po, ka një skicë të ngrihinës të botuar në gazetën Chronicle të ditës së sotme." "Ashtu? Dhe ç'mendim keni?" "Po të ishte puna për ndonjë gjë të rëndësishme, them se do të kujtohesha." "Ashtu është. Do të thosha se është diçka e çmendur, një gjë që s'është parë ndonjëherë dhe nuk duam ta shohim ndonjëherë." Piteri u ndiej i lehtësuar. Ishte sikur ta kishte kaluar jetën e tij duke u dredhur nga frika se mos kishte ndonjë sëmundje të trashëguar dhe të pashurueshme, dhe tani specialisti më i famshëm i botës t'i kishte thënë që gëzonte shëndet të plot. Kishte dëshirë të qeshte, të fliste pareshtur. Rorku ne kam shok," tha. "Me të vërtet, e njihni mirë?" "Po si jo, kemi qenë bashkë në Stanton. Ai ka jetuar 3 vjet në shtëpinë tonë. Jam në gjendje të them se ç'ngjyri mban pulovrat dhe si e bën dushin." "Ky Rorku ka banuar në shtëpinë tuaj në Stanton?" pyeti Tuhi me një ton të veçantë të zërit. Piteri mendoi se pyetja e Tuhit ishte e çuditshme, po nuk kishte rëndësi sepse nuk u referohej ndërtimeve apo problemeve të arkitekturës. Veç të ngjallte kureshtje pse bënte pyetje të tilla për një njeri për të cilin nuk kishte dëgjuar kurrë. "Çfarë tipi është ky arkitekti?" filloi të thoshte Tuhi. "Ka karakter gëzmor?" "Rallëherë shikon të qesh." "A, atëherë është njëri i trishtuar." "Asashtu, se kam parë kur të trishtuar." "A kishte shumë shok?" "Nuk ka pasur kur shok në asnjë vend." "Po pse, nuk u pëlqen të rinjve?" "Nuk i pëlqen askujt." "Ka ndonjë arsye?" "Si të them, mund të mendohet se do të ishte krejt pa vend të mbash shpresë që t'i pëlqesh atij." "Dilte mbrëmjeve, pinte, argëtohej?" "Kurr." "I ka qejf paret? Do që ta admirojnë, beson në Zot, flet shumë?" "Jam i sigurt që do të mund të përgjigjesha me jo të gjitha këtyre pyetjeve." "Kishte dëshirë të madhe që të bëhej arkitekt?" "Ai, ç'po ndoll, Peter?" "Asgjë, vetëm se më erdhi ndërmend. Ja se çka diçka të çuditshme në personin e tij. Në punë arkitekture është një manjak, nuk e do veten. Është një njerëz që nuk mund të doja askënd, por do të shkelte edhe mbi kufoma njerëzish për të bërë arkitekt dhe për t'ia mbërritur qëllimin e tij." "As më thua, Peter. Ju kujtohet projekti im në lidhje me shoqatën e arkitektëve të rinj? Po merrem me organizimin e takimit të parë dhe kam folur me shumë nga anëtarët e ardhshëm. Ju do të krenoheshit po ta dinit çka kanë thënë ata kur u propozova që të zgjidheshit ju si presidenti i shoqatës." Vazhduan të flisnin përzemërsisht edhe ndonjë gjysmë ore tjetër. Kur u ngritën, me që Piteri do të largohej, Tuhi tha: "Kam folur për ju me Lois Cookun. Do t'ju shkruaj sa më parë." "Ju falenderoj shumë. A e dini se po lexoj librin Re dhe Qefin?" "Megjithmend." "Po, dhe çfarë mrekullie është. Tani të gjitha gjërat i shohin ndryshe nga që shihja më parë." "Pa shiko." Tuhi ju afrua dritares dhe ndenja aty duke parë rrezet e fundit të diellit të asaj pasditeje të ftohtë dhe plot dritë. Pastaj u kthye dhe e pyeti për një herësh: "Pse nuk e merr Katrinën dhe të dilni në shëtitje, i dashur Peter? Dhe ti, Katrin, pse nuk nxiton të vishesh?" Kur mbetën vetëm në atë dritën e ftohtë të rrugëve, ku derdheshin rrezet e fundit të diellit, Piteri e ndio veten që ta pushtonte ai emocioni ëmbël që kishte ndjerë gjithmonë pranë vajzës, por që nuk mund ta gjente përsëri kur ishin me njerëz të tjerë. I hoqi dorashkën dhe i shtrëngoi gishtat e holl midis gishtave të tij. Pastaj, aty për aty, mendoi që duart djersiteshin kur qëndronin shumë gjatë të shtrënguara. A se kishte thënë edhe Tuhi këtë? Ja liroi dorën dhe nisi të ecte më shpejt. Mendoj se porrinin pranë e pranë si Mickey Mouse me Minin dhe mba se dukeshin qesharak në sytë e kalimtarve. E vështroj, profili i saj ndriqoj nga rezet e arta të perëndimit, në cep të buzve të saj përvijohej një buzqeshje lumturie gjithë drit, por vuri re se që palat i kishtë të zbeta dhe se fezat e hundës ishin të tejdukshme, aqësa i shkojnë dërment
se mos ishte anemike. Lois Kuku ishte ulur për dhe këmbëkryq në mes të salonit të saj dhe nxirrte në pa gjunjët e zhveshur, çorapet e mundafshta ngjyrë të përhimët, të rrotulluara përmbi zhartier dhe një cep të mbathurave me tantell ngjyrë trëndafili. Peter Kittingu ishte ulur në cep të një shezlongu të veshur me saten ngjyrë vjollce. Kur deri atë ditë nuk ishte ndjerë në siklet në takimin e parë me një klient. Lois Kuku ishte afërsisht 37 vjeçë dhe kishte deklaruar, madje kishte pohuar me këmbgulje, qoftë në publik, qoftë privatisht, se në të vërtetë ishte 64 vjeçë. Dhe kjo deklaratë absurde dhe origjinale krijonte rreth emrit të saj përshtypjen dhe legjendën e një rinie të përjetshme. Ishte shtatë gjatë, e thatë, me supe të ngushta dhe me ije shumë të gjera. Kishte një fytyrë të gjatë si kal, gjithmonë e trishtuar, dhe dysy shumë pranë njëri tjetrit. Flokët kush e di pse, ishin gjithmonë të lyrt, fliste pa ndërprerje dhe lëkundej para prapa. Po, përmbi Bowery, duhet të vi një vilë princërore. Faltoria mbi Bowery, toka është e imja, e kam blerë për pak gjë. Ma dje me të, është marrë avokati im, që ta themi midis nesh, imban e ergoja. Nuk e di edhe sa do të më kushtoj projekti që do të më bëni ju, por nuk ka rëndësi, paret janë po aq bajate, sa që janë edhe lakrat. Vila do të ketë tri kate dhe dyshemeti dua parket. Zonja Kuk, kam lexuar librin Re dhe Qefin, dhe për mua ai libër ishte një zbulim i madh. Më lejoni të përfshijem edhe unë midis atyre të paktove që e kuptojnë kurajun dhe domethënien që po jepni, ndërsa mjaft më hëngrët shpirtin. E ndërpreu Lois Kuku dhe i shkeli një sy. Unë e kam e gjithë mend, thiri Kittingu i mërzitur. Më ka pëlqyer atë shumë ai libër, unë. Të kuptohesh nga të gjithë është një gjë bajate, tha ajo e mërzitur. Do të kisha preferuar, por edhe Elsuar Tuhi ka thënë se ah, po, zoti Tuhi, sytë e saj tashti i qenqelur dhe ishin plot liksi, si sytë e një fëmije që ka sajuar ndo një rengë. Unë kryesoj një shoqat shkrimtarësh të rinj për të cilën interesohet shumë zoti Tuhi. Me të vërtet, pyetja i gjithë gëzim. Duke sikur ato ishin çaste që po shkëmbenin të parën bisedë midis tyre. Nuk është interesante? Zoti Tuhi po mbledh edhe një grup të rinjsh arkitekt dhe më ka emëruar president. Ajo vazhdoj të qeshte, të qeshte qëllimisht në ftyrë. Qfar ka ndodhur, zonja Kuk? Pyeti Kittingu hatërmbetur, por duke u përpjekur të mbante veten. Që shkakton tërë këtë gaz? I dashur Kitting, ju jeni një djalosh i sjellshëm dhe pat keq, si një nxënëse kolegji. Po zoti Tuhi është një njeri i madh, ja pat Kittingu, dhe personaliteti më fisnik që kam njohur. O po, sa për këtë po, është njeri mrekullueshëm, miku im i vetëm, është njeriu më i mrekullueshëm i botës. Nga njëra anë kemi botën, dhe nga ana tjetër, Elsworth Tuhin. Është ligji natyrës. Për fat të keq ka një emër që është e vështirë të gjesh fjalë për të bërë rim me të, por është një shenjtor. Është një njeri i epërm, i rrallë si gjeniu i vërtet. Unë jam një gjeni, dhe në salonin e vilës që do të më ndërtoni ju, nuk dua të ketë dritare. Dyshemeja dhe tavani duhet të jenë të zinjë, dhe as pak korrent elektrik, por vetëm llamba me vajguri, oxhaqe dhe qirinj. Në djallë të vejë Edisoni, por në fund të fundit, kush ishte ky far shpiksi? Fjalët e saj nuk e futnin shumë në siklet, sa buzqeshje e saj misterioze. Nuk ishte asnjë buzqeshje, ishte një ngërdheshje përhershme që mbante përpjet cepat e gojës së saj të madhe. Dhe harrova të them, duhet që shtëpia të jetë e shëmtuar sa s'ka ku të vej më. Gjoja më e shëmtuar që mund të ketë ekzistuar ndonjëherë. Më e shëmtuar, zonja Kuk? Po i dashur, bukuria është një koncept bajat. Po unë, si do të mund t'i lejoja vetes që... Bukuroshi im, ku ka shkuar guximi juaj? Nuk jeni i zoti për një gjest sublim në një rast të caktuar? Të gjithë punojnë me vrull, luftojnë, vuajnë, shqyhen, duke u përpjekur të mbërrin bukurin, t'ja kalojnë njëri tjetrit me bukuri. Dhe ne t'ja i kalojmë të gjithë. U aflakim fytyrës djersën e tyre të kotë dhe i shkatrojmë me një goditje të vetme. Jemi hyjni dhe të shëmtuar. Peter Kittingu e vizatoi shtëpinë. Emri Kukut ishte shumë i njohur, shumë i famshëm, që të mund ta prapste një porosi prej saj,
dhe vizatoj ashtu si që donë të poetesha. Ishte një vilë trekatëshe, pjesërisht me mermer, pjesërisht me alqi, e zbukuruar me gjugjë ma gjugjë dhe me fener, dukej si një ndërtes për një park arktimi. Skica ati ndërtimi u riprodhua më tepër se çdo projekt tjetër që ai kishte vizatuar, me përjashtim të godinës Kozmos Lotnik. Një kritik shprehu mendimin se Peter Kittingu po tregonte se ishte një djalosh i shkëlqyer, i cili nuk di vetëm të kënaqë dëshirat e klientëve të tij. Tashti po kridhet në lëmin e eksperimenteve intelektuale. Ellsworthi, duke folur për shtëpinë e quante skeleti kozmik, por Peterit i mbeti një ndjenjë veçantë në mendje, ndjenjë e një passhijeje. Do ta ndjente një hop kur të punonte mbi ndonjë strukturë të rëndësishme që i pëlqente. Do ta përjetonte në çastet kur të ndiej krenar për punën e tij. Nuk arrinte ta identifikonte llojin e ndjenjës, por e dinte se një pjesë e saj përmbante një lloj turpi. Një herë, ja rrëfeu Ellsworth tuhit, tuhi qeshi, të lumt Peter, nuk duhet t'ja lejojmë kur vetes të marrë një rëndësi shumë të madhe. Nuk ka nevojë ta ngarkojmë veten tonë me absolutizma.